kaje, spaku nuk levizë ndërruar sonil, sepse qofë se spaku levizë do të martë pandehur për këtë punë pare dy persona, Edi Ramën dhe Erion Velin. Pastaj vinë jo ministra kulture, jo antar të këshirit bashkjake, drejtori përgjithshëm i policisë, ministri brëndshëm Leshi. Janë 280 zyrtarë të kalzuar nga ne. Në qofë se të inceratorët që kemi diskutu, fillohet nga poshtë, nga ky Zotoja, nga Blako, nga Koka, e shkohet Edi Rama, rastin e të hatit duhet fillosh nga Rama e Valin. Po këto kanë bërë direkt ligjin dhe veprimet me firmën, pastaj kanë vazhdu poshtë. Më kupton? Letrat kanë ardhur nga poshtë e inceratorëve dhe kanë shku te Rama dhe këtu është ajo që do të kontrollon, se u vjen kanë 100 milionë euro në citat. S'ka ai që thotë firmosa unë. Kurse në këtë rast është direkt me urdhër të këtyre të ati dhe të Velia, sepse ja ka bërë kalim në mënyrë të kundraliqme, thotë gjykata konstituese, Velia i tha. I thotë dhe pikën 2.